kolegëve për diskutime. Pastrimi I parave është një nga parakushtet që Shqipëria duhet plotësonte për hapjen e konferencës së parë ndërqeveritare. Është bërë një shqetësim real, sidomos mbas vitit 2016. Është një çështje të cilën unë si zëvendës kryetare e Komisionit të Ekonomisë e kam ndjekur nga afër dhe jam përpjekur që të kuptoj se çfarë po ndodh në treg dhe pse Shqipëria papritur u shfaq në listën grise së parë, po së dyti Në çdo raport ndërkombëtar etiketohet si një vend me rrezik për pastrimin e parave dhe e gjykoj që kjo çështje përtej çështjes për afrimit të legjislacionit dhe përtej asaj që ne po diskutojmë këtu është akoma dhe më e gjerë si diskutim. Unë I kam dërguar disa shkresa Bankës së Shqipërisë si deputete e këtij kuvendi dhe kam ngritur shqetësimin se me çfarë po financohet sektori ndërtimit. Kam ngritur shqetësimin njëkohësisht se çfarë po ndodh sot me ndërtimet në Tiranë. Kam ngritur shqetësimin se çfarë po ndodh njëkohësisht me pastrimin e parave në disa sektor të caktuar, të cilët janë renditur me rrezik të lartë nga departamenti I lartë I shtetit. Lojrat e fatit janë një, Qeveria Shqiptare deklaron se me ligjin e ri të lojrave të fatit janë kufizuar mundësit, ndërkoj që sa më shumë veprime shtrënguese ju merrni, aq më shumë rritet pastrimi I parave, dhe së dyti sektori turizmit, I cili është edhe objekti favoreve fiskale nga ana e Ministrisë Financave. Janë disa shqetësime reale, të cilat unë mendoj, me gjithë vullnetin që mund të ekzistojë për ta përafruar këtë ligj me ligjet e Bashkimit Evropian, ne po merremi këtu me disa rregullime kozmetike, të cilat nuk e prekin thelbin e vërtet të çështjes, dhe do t'i jap dhe kolegëve për diskutime, por mendoj që ne duhet ta shikojmë këtë çështje në mënyrë më integrale. Sigurisht që duhet vullneti politik dhe vullnetin politik nuk e bën dot opozita, nuk e bën dot as në nivel zëvendës ministri, as teknikët që mund të sjellin një ligj shumë të mirë. Vullneti politik është jashtë përtej kësaj salle këtu. Por e rëndësishme është që meqense ne po e bëjmë këtë ligj, atëherë të përpiqemi dhe të rendisim të gjithë elementët. Në nenin 2 pika 10 në mos gaboj. Po, neni 2 pika 10 shtohen disa elemente për sa I përket personave të ekspozuar politikisht. Shqetësimi që ne kemi pasur dhe që unë jam duke hasur sot në aktivitetin e përditshëm të një komisioni hetimor që unë po ndjek është Dakord, ju bëni një ndryshim dhe një rregullim këtu në ligj për personat e ekspozuar politikisht. Si do të zbatohet kjo në praktik? Si do të identifikojmë në praktik personat e ekspozuar politikisht? Ne kemi personat e ekspozuar politikisht të cilët kanë marrë kontrata koncesionare. Si do I parandalojmë tani këto personat e ekspozuar politikisht që të përfitojnë fonde publike? Këto janë dy ose tre pyetje që kanë lidhje me këtë nen, dhe kam përshtypjen për këtë çështje mbledhim 2-3 pyetje bashkë dhe pastaj po dhe zoti Balla mbledhim 3 pyetje bashkë dhe pastaj e merr fjalën zonës ministre. Po zoti Kliçi. Faleminderit zonë